Rreth një vit është më mbërthyer nga pandemia, Shqipëria ka regjistruar shifra rekord të vdekjeve gjatë vitit 2020. Të dhënat e gjendjes civile të siguruara nga monitor raportojnë se gjatë vitit që lan pas, në vend kanë humbur jetën 28.000 persona. Nëse bëjmë një krahasim të kësaj shifre me vitin 2019, rezulton se ka pasur 6.000 vdekje më shumë, ose e përkthyer në përqindje rreth 28%. Këto të dhëna tregojnë nivelin më të lartë të humbjeve të jetës që raportohen që prej vitit 1990, numri personave që kanë humbur jetën gjatë vitit të pandemisë është i lartë edhe nëse marrim një mesatare vjetore të viteve të fundit, ku numri personave që kanë ndërruar jetë brenda një viti varion nga 20 deri në 22.000 në total. Nga të dhënat, rezulton se rritja rekorde e numrit të personave që kanë humbur jetën ka qenë në 3 mujorin e fundit të vitit që lan pas. Kjo konfirmohet edhe nga numri i lartë i vdekjeve ditore të raportuara nga Ministria e Shëndetësisë. Ndërkohë, Instat ka raportuar të dhënat vetëm për 9 muaj, ku përsëri konstatohet rritje konsiderueshme e personave që kanë ndërruar jetë. Gjatë periudhës korrik shtator, në vend është regjistruar dy fishim i numrit të personave që kanë humbur jetën. Sipas të dhënave demografike të Instat, rritja e humbjes së jetëve në 3 mujorin e tretë rezulton të jetë 25.7% ose 1.288 persona më shumë, por edhe nëse të dhënat i krahasojmë si 9 mujor, diferenca është e madhe. Në 9 muajt e 2019-s kanë humbur jetën 16.516 persona, nga 17.398 gjatë 2020-s, ose rreth 900 persona më shumë. Por me sa duket, pandemia COVID ka shtuar numrin e vdekjeve edhe në vendet e Europës, ku vërehet se në Itali apo Spanjë numri personave që kanë ndërruar jetë rezulton të jetë më i lartë se mesatarja e 5 viteve të fundit.